Cila është kauza që keni me shtynë se bëhe një prap deputet? Kauza e barazisë me qytetarëve. Nëse merrni mandatin, a keni vazhdu me qenë deputet, apo keni me kalu ndonjë post tjetër? Varet prej subjektet që më kandidu, varësisht prej politikës. Cilat taksa me ndoni se duhet me ullë dhe cilat me urrit në Kosovë? Taksat e luksi duhet rritën, nësa duhet kërkesat elementare për mbjetesin qytetarëve, për miqenjë qytetarëve duhet të zonjë. Cilat janë tri amandamentet e para që keni me i propozu? Tri amandamentet e para kanë të bëjnë me konfiskimin e pasurisë, pra me mënyrën se si do të trajtohet pasuria e fituar në mënyrë të jashtëligjshme. Cilat janë tri problemet apo nevojat kryesore të komunës prej nga ju vini? Komuna prej cilës vijon i kanë problemet që janë të përgjithshme në të gjitha komunat që kanë të bëjnë prapë me arsimin, shëndetësinë, për sigurin. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Jo. A ka gjasa me votu kundër qëndrimin të grupit tuaj parlamentar? Po. Cili grup i diskriminuar do të ndje me së shumë ti për krajën tuaj si deputet? Shtresat e varfra do të besoj që do të ndjen të përfaqësuara nga qëndrimet e mija. Qka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Është një ndër prioritetet kryesore personale dhe të subjektit ku jam. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë në Qmyr? Kundër. A jeni për apo kundër djegjes së Qmyrit në për shtëpi gjatë dimrit? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Kundër. A jeni për apo kundër shitjes së telekomit të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër ndërtimit të autostradës së Dugagjinit? Jam që autostrada e Dugagjinit të jetë autostrada e hapur në trajtorën e rrugës ekzistuese, rrugëve ekzistuese. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Çfarë do lloj marrëveshje me Serbinë duhet i paraprinë njohja e Kosovës nga ana e Serbisë? Nuk mund të ketë asnjë lloj, nuk do duhet kishte asnjë lloj marrëveshje me Serbinë pa pas njohje. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës prej 100% në Serbinë? Jam për reciprocitet me Serbinë. A jeni për apo kundër ndërtimit të hidrocentraleve në lumenjtë të Kosovës? Jam kundër. A jeni për apo kundër mbylljes universiteteve publike në përkomuna nëse nuk i akreditohen programet nga agjencia akreditimit? Nuk kam përgjigje në këtë. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Absolutisht kundër. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë së njëjtë? Jam për, nëse duan. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Mbi moshën e pjekur 16 vjeçare po. A jeni për apo kundër kuotës për deputet nga diaspora? Po, jam për. A jeni për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteranët e luftës me cilën është abuzuar? Për. Doni një pro. Për ridizajnimin. A jeni për apo kundër heqjes së kartonit të gjelbër për diasporën? Patjetër. Kush po financon fushatën? Juve. Financimin kryesore kemi nga buxheti i Kosovës, pra nga financimi i partive politike, dhe kryesisht janë biznesët e vogla, qytetarë. Sa vende pune keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbajt gjatë kohës kur jeni deputet ose ministër? Nuk mund t'ja pasur në t'ime. Sa janë të hyrat mujore dhe shka pasurie këne? Oshtë rroga e deputetit që është rrëth 1400 bazë, me ato shtesat e mund që mund mërin dhe 1700. A e keni pasurinë e përbashkët me gruan, nëse jo, a keni me regjistru bashkarisht? Jo, kemi pasurinë e përbashkët. Herën e fundit, kur jeni sëmur, jeni shëru në spital publik apo privat? Në spital publik. Ku keni me shku kur të bëhe një prap deputet? Spital publik apo privat? Nëse për çdo shërbim që është në spitalin publik, do të shëru në spitalin publik. Fëmijët e tua janë në shkolla publike apo private? Në shkolla publike. Sa familjari keni të papunë dhe keni me i punësu gjatë kohës që e merrni mandatin e deputetit? Në familjen time të ngushtë nuk ka të papunë, ka fëmijë, është gjyshja dhe me gruaja punojmë. Qysh keni me votu për fatin e Trepqes, me u privatizu apo me mbetë në qeverisin shtetërore? Do tjetë në qeverisin shtetërore. Në cilin projekt keni me kushzu votën tuaj për buxhet? Nuk vendos kusht ato në politikat e subjektet. Politikat e subjektet cilat i nështron agendave politike edhe ideologike. Cili ka me qenë projekti apo puna me cilin keni me lonë gjurëm si deputet?
mbrojtjen e disit dhe mbrojtjen e interesave të shtresave të varfra. A jepni dorëheqje nëse ju ngritet akt akuzë? Mbarë çfarë akuze? Kam qenë shumë herë akuzuar politikisht. A e votoni rrëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuzë? Nëse akt akuzë është politike, natyrës politike, jo. Shumë herë kam qenë akuzuar edhe unë, edhe mjaft të tjerë që kanë qenë akuzuar politikisht. A e votoni një qeveri që i ka mbi 15 ministri? Jo. Sa zëvendës ministra duhet t'i ketë një ministri? Nuk e kam idejnë të ashtë asaj, për duhet t'jenë pak, shumë pak krasim e si janë. A keni me votu për antarësim në bordet në ndërmarje publike dhe shoqërore njerëzit që nuk i plotësojnë kushtet për emrim? Absolutisht jo. A keni me i votë transparente fondet e partisë? Pa tjetër. A keni me i hapë dokumentet, faturat në kuvend dhe ministri? Pa tjetër.